30 raste të reja janë ekzaminuar me kancer gjiri në qytetin e lejës gjatë këti viti. Një numër ky me i lartë po ta krahasoj me vitet e tjera, ndërsa grup moshat e prekura janë nga 34 dhe në 80 vjeqë. Onkologja Bardha Gjoni, numërin e lartë të prekurve nga kancer i gjirit, e lidh dhe me ndërgjërsimin e grave dhe vajzave për të kryer vizita. Atërë jemi në muajnë të torë, muajnë e sensibilizimit kunder kancerit të gjirit, Dof, ja pak statistika për qarkun e lezhës, për ato e, femra që janë registruar pra në punktit onkologjik në lezhë. Deri tani kemi rrëth 30 raste të reja me kancer gjirin lezhë. Kjo është përndarë në grupë mosha nga 34 vjeqë deri në 84 vjeqë. Mosha në 20 vjeqë, vetëm një në fakt kemi. Grupë moshat më të prekur janë 25 deri në 55 vjeqë, por kemi edhe mosha të vjetra, 70, vjet, edhe thash, rasti i mosha me madhe, 7-4 vjet vjetës. Po të krahasëm këtë numër me vitet e tjera, ka patu rritja? Në fakt, kemi një rritje të lehtë të numër të rasteve, krahasuar me një vit më parë, që ka qenë rrëth 25 rastet të reja, por kjo shifër paka shumë ka qenë, 20-30 ka qenë në këto vite. Unë Besoj që numri më i lartë i rastëve këtë vit të shpjegohet edhe me numrin më të malë të vizitave onkologjiket dhe të egzaminimeve. Kuptohet gjithë një me te për femra po drejtojnë tashmë të këmjeku për egzaminime gjiri. Këtë vit kemi pas në fakt 5 vdekje nga kanceri i gjirit. Kanë që në raste që sigurisht janë diagnostikuar në, në stat të avancuar. Nga këto, një pjesë të tyre kanë qenë diagnostikuar dikush 10 vite më parë, dikush 7 vite më parë, dikush më pak. Gjatë këti viti betejen me kancerin e gjirit e kanë humbur 5 gra, pasi e kanë kapur së mundje në faza shumë të avancuara. Nëse kancer e në gjirit zbulot në kohë, mundësit e shërimit janë të plota. Në stadin e parë, nëse zbulot në stadin e parë, mundësit e shërimit është të plotë. Kanë avancuar shumë teknikat e bjekimit të kancerit e gjirit, dhe asë një grua nuk duhet të hezitoj të shkoj të bëj kontrolët e gjirit nga frika se kancër e gjirit mund të shkaktoj vdekje. Kuptohet në stadet e hershme është kylloj suksesi, në stadet avansuara përqindja e vdekshmëris e shërimit kuptohet që bje. Atëherë, apeli im dhe gjithë bluzëve të bardha është kontrolët periodiket e gjirit. Tuk e filluar që në mosha 30 vjeqë shumë rëndësishme vizita senologjike, Vizit nga mjeku familjes, vizita senologjike, Për arsy se pjesa më madhe e grave për arsy të gjithë këti publicitet që edhe media që bëhe drejtohet në direkt për egzaminimi pa patur për arsy se cilin egzaminim ka nevoj gruaja, po është një vizit e, senologika jo që përsakton dhe egzaminime që gruaja du të kryje. Në një vizit senologjike përfshihet marja në amnezës, së gruas dhe këtu t'i merë mjaft të dhëna se sa faktor risku ka kjo grua. Pas taj, përsa këtona dhe egzaminimi që ajo duhet të kryi. Dhe kos gjatjen se sa, sa shpesh ajo duhet të vi për egzaminimi. Edhe pse rastet të të prejkurve nga kancer i gjirit vjojnë që të rriten, por edhe të marrin jetë interesi për të kryer egzaminimin është shumë i ullet. <laughs> Në standë nuk e kam bëmë. Po nuk e keni as bërë? Asë dhe i herë nuk e kam bërë. Nuk keni patur shqetsime? Jo, asë i loj se kam pas, e kam pas më aty grafin atë jo afer të puna së më ka punu kësigurimet shëqërore, mm -hmm. shnitësore, edhe ka një dy muaj atëm, ka një lutë për ditë se kam bërë. Po sa të janë të të kërë e sa kontrole? Të, <laughs> të janë. Janë, po un nga që edhe kam dalë pensionet, është i kam sanë moshë të rejtë hajtë, e s'kam shku me e Kur ka qënë hera fundi që i këmë bërë Nuk e di, kam harrua për zotën e zdimet, po mm -hmm. është jam kanë një tali e kam harrua. Sa të nevojshme janë këta mamografinë për të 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 të